Po, unë vërkom ishte dashur të flasim pikërisht për atë që po ndodh në kuvendin e Shqipërisë. Ka qenë e paralajmëruar më herët, duket se e përgatitur ka qenë dhe majoranca për të neutralizuar aksionin opozitar. Sajmir Koreshi është me ne në këtë mëngjes. Zoti Koreshi, përshëndetje. Mirëmëngjes. Përshëndetje, mirëmëngjes. Faleminderit. Zoti Koreshi, kohët e fundit në fakt jemi hasur shpesh me përjashtime të deputetëve të Partisë Demokratike mbi pretendime të ndryshme. Çfarë po kërkon të arrijë majoranca? Nëse doni kështu një ekskluzive të momentit fundit, do të hallojë edhe 20 ditë parlamenti, pra da, nga nesër do ta çojë në datën 22-23 nëntor, pra gjithë këtë periudhë nuk do të ketë mundësi as të flasim për problemet, për çfarë ndodh, për hedhutrim, për makuturim, por do të flasim direkt për buxhetin e shtetit. Pra çdo gjë do neutralizohet parlamentin shqiptar, nuk do të ketë mundësi deputetë opozitës. Po, më fal një sekond. Një sekond, zoti Koreshi. Kjo shtyrje e bën pamundur edhe diskutimet për buxhetin nën për nën. Pa, jo, këto janë gjatë pjesës, këto i ka përjashtuar për mos të marrë njerëzit në komisione, pra që ne mos bëjmë debatën në komisione. Nuk mund të ketë komisione të rregullta kur nuk ka parlament të rregull. Nuk ka sens. Po të keni parë të komisioni ligjeve, si mund për një na mohohet ligji, kur na dhunohet ligji, kur na nuk respektohet ligji, e në mund bledhë komisioni ligjëve në në turpi me madhë përsta. Kur vetë kryetarja komisionit ligjëve është e para si sekretarja, sekretariatit etikës që dhunon ligjin, që nuk e respektojnë ligjin dhe që, na, që ka dënuar si me gjithatë sësionisht, me gjithatë sësionisht propagandë të gjithë kolegë e deputet, pasta kjo bretë e turshme, së mund të ketë një komision të ligjës normale. Kura një njëri nuk mund të thotë që pse nuk e respektojnë ligjin, pra kryetarja komisionit ligjëve, kjo ka qenë ajo që bëra unë dje në komision fatikisht, të me këtë gjuhë jam drejtuar, pak që me gjuhë në të ashpër, ndoshta, po. Dhe ca, por, gjithës si ishte një pjesë që... Në qatë, në qatë, Zoti Koreshi, për te tifozërive politike, për te pritshmërive se qashe drejt, apo jo, kushkat drejt nga palet, nëse i referohemi të drejtës së shqiptarve për të pasur një demokraci përfaqësuese, jemi absolutisht në ditë shumë të rrezikshme se sigurisht edhe ata deputet, na pëlqejnë as na pëlqejnë, janë përfaqësues të zgjedhur nga lista apo nga dëshira e kryetarëve, janë prapë deputet të zgjedhur, përfaqësues edhe të më shumë njerëzve që i kanë votuar, edhe më shumë njerëz se që kanë votuar ata. Në çka kushte është kjo e drejtë e shqiptarëve? Kjo është në kushtet e një diktature, po të them unë, në momentin që shko, në unë për flasë, tani për ju flasë dhe për drejtë me qalë ligje janë shkelur. Pari jërë, të lojmë nga kërkesa e parë që ka qenë, që ishte me vjetër në ko, ku 28 deputet nga 23, për shkak se disa janë të impenjurë dhe në grupe tjera parlamentare, kanë firmosë dhe kanë zhjithë sekretar grupe parlamentare zhjithë dhe gazmen të bakë. E një 16 regulores për cakton qartë që kryetarin grupë parlamentare zgjedhin gjitha ta, ose dhe kryesin e grupë parlamentare zgjedhin gjitha ta deputet që majnë pjesë në këtë grupë parlamentare. Kjo është ABC-ja e gjithë nisjes këtyre, po të bani mend ka 3 muaj, 4 muaj që juristët gjoja, si pas kryetarës parlament, nuk përjapin dot, nuk përletzojnë dot, ka qifra, dy reshtë. Edhe vajzë e i me 5 vjeqë do të letzojnë dhe një gjithë tjo. Pra kjo është ai elementi përpara që do ta mbaj pezull gjën. E dyta, që është më kryesore dhe më thelbësore e kërkesave tona, që përcakton neni 77 i Kushtetutës Republikës Shqipërisë, është dhunimi ose heqja e asaj drejte që ka opozita për ngritjen e komisioneve vetimore. Frika, kjo është, më sa kuptoj, sensi më i madh i gjës, është ngritja e komisioneve vetimore. E ka përcaktuar Kushtetutën, nuk e se mora bërë në i qokënë ata. Farë. Ka institucionet tjera ligjzbatuesi që kontrollojnë, por parlamenti ka drejt që gjitha parat, gjitha institucionet e tjera, ti jetojnë në përmjet ngritjes komisionit të ligjeve, është një komision fund e fare bipartizan, me antarët përbashkët, me pjesën tjera. Du të firmosin 1/4, kushti kryesor është që të kërkojnë 1/4 e deputetëve të Kuvendit të Shqipërisë. Ne kemi kaluar çikta, ja kemi prisë si duket, kemi kërkuar 42 veta, pra 7 më tepër nga që kërkon ligji. Ndoshta kjo ka bërë dhe të në prisjen e balanceve dhe në portit Durrësit, Megoni, nga dhe tjerë me radhë. Fusim frikët e kjo pjesë.
e treta, që për nga rëndësi, jo vetëm nga për nga rëndësia, po e treta, është që në reformën zgjedhore, në momente që ne duhet ndryshojmë për disa kolegë deputetë që janë me sigurita dume e tjerë që i ka nikur, nuk ka le mandate, por duhet ndryshojmë kryetarin. Ka një vit e gjysë e bashkëkryetari, gjuaj e opozitës, ja futi gjumin. Por nuk, që të presim në një reformë zgjedhore ku një bashkëkryetar nuk bën asim lehet, bën vetëm bledhën e kosit do imi. E qartë, po është hera dytë, ndërkohë që mazhoranca praktikisht mbyll parlamentin, ngjan pak me Reichstagun e 33-shit e vetëm ndryshimi që nuk e kanë ndjekur godinën, edhe pse te ai territor do dinin ca grataçela spektakolare, por kjo është një histori tjetër. Çështja është, cilat janë mjetet që aktualisht keni në dispozicion ju si diga e fundit në një përmbytje regjimi dhe diktatura? E së pari është, ka qenë ana institucionale, që ne kam fshirë me fshesë nga to, e ka prashtu edhe fshesat e kohë që ka qenë, ato thukrat që mbileshin, e me kasht, ato, na kam fshirë e shu, jam munduar të na trajtojnë. Pastaj, po të shikonim në gjdo moment, protesta jonë, ka qenë edhe përshkallëzuar dhe përshkak se edhe ata na kanë duket një lloj ofendimi dhe përdorësi që i bëhet deputetit thotë se na ka marrë Nikola Nikola punë dhe jo sigurisht na kanë sjell demokratët aty. Pra kujtohet se vëra link në xhepi. Provokojmë, si u provokojmë fjalën e shtëpi e Lindidës, ndërkohë që është krejt normale që deputetët e opozitës do të kërkojmë fjalën e do të flasin. Çfarë bëram sepse më që më kanë dhënë dy rresh kartonin e kuq. Nuk kemi kërkuar asgjë tjetër përveç fjalës. Respektimin e këtyre që thash, nuk provokojmë qok, nuk provokojmë vende ministrove, as po i hym pjesë të tendrat, as po të vjedhur nuk po i kërkojmë gjë. Vazhdoni vjedhni. Vetëm se do të toni pak komisione parlamentare, kaq që thjesht është, po që se ju thoni nuk vjedh, nuk ju kap asgjë, nuk ju gjen asgjë. Kaq që thjesht është historia. Problemi është që këta nuk po ngopen me të vjedhur, po kujt çojnë sot han 30 drejtë. Edhe ideja është, a duhet me respektu apo jo, ligjit e shtetit. Në rast se nuk respektohen mi të drejtat minimale, kjo është minimale, që përcakton kushtetuta, hierarkia ligjore, ligjit dhe rregullorja, nuk ka se si mund të ketë në parlament. Pa tjetër që protesta jonë brenda parlamentit do të përshkallëzohet, si pas trajtimit që i bëhet opozitës, të njëjtë monedhë do t'i kthehet dhe nga opozita derisa të fillojnë të respektojnë, të kuptojnë që ai parlament nuk është pronë e tyre, ata mund miratojnë ligje të thjeshta sepse kanë kartone dhe kjo është një gjë tjetër, por çkarika të takon opozitës do merret. Do merret, se nuk po na japin. Pra i takon dhe do ta bëhet, do bëhet rutinore. Pra që t'i kthehet parlamenti normal, nëse nuk plotësohen të gjitha këto, që sapo thash, nuk mund të ketë një seancë normale, nuk mund të ketë komisione normale, nuk mund të flasim nëse si deputetët e PS-s kanë shkuar një me një për deklaruar se çka kanë, çfarë ku duhet të hedhin lekët, ndërkohë që ne na trajtojnë edhe mos na dëgjojnë lidhje me buxhetin, çfarë as nuk pretendohet një gjë tjetër se nuk na. Por ideja është nuk mundet ne t'i lëm hajdutrin dhe makutrin të vazhdojnë përditshmërisht. Jo. Ne nuk kemi deputetë 45-s që do na dënonin për gjeneracion e propagandë. Do na heqin, siç po na bëjnë ato 10 ditë. Faktikisht ulet zero opozitar sepse po shikoni radhën e parë ka hyrë librin Guinness, parlamenti shqiptar 23, jemi 23 deputet për jashtur. Na njoftuan 10-12 minuta përpara. Na thua ti se vjet në lushe 12 minuta diu në Tiranë. Apo pjesa tjetër që ndodh dje që prap edhe pse të provokuar, jo debati është herë, një pjesë aty janë dënuar, nuk kuptoj për çfarë. Bën qokën, mua më dënuar vetëm për një krah, më dënuar vetëm 3 ditë, me që kisha krahën e thyrë, krahën e majtë, thanë, po të dënuar vetëm për djathë. Zoti Korreshi, ju pak më herët thatë se situata do të përshkallëzohet. Kur thoni do të përshkallëzohet, për çfarë keni fjalën konkretisht? Bëhet fjalë për një grev për cilën është përfolur ditët e fundit dhe një pyetje tjetër. Sa larg po shkon mazhoranca? Jo vetëm që po refuzon edhe ngritjen e komisioneve hetimore, të paktën 8 që kemi diskutuar te ju së bashku, por edhe duke u mohuar edhe fjalën deputetëve të Partisë Demokratike. Patjetër. Që kjo ishte më rënd, dje ishte një falë që sonë të themi të temë shumë përdhunim i fjales lidhe deputetve. Pse?
sepse në që në momentin që hym kishin mbyll e para një ishte ajo mëngjesit që diskutohesh me gishta si kishin numëruar mirë ata. Morën një nga ato, nëse mbani mend, ato rrakët e kalamajve me kështu me 1 2 3 4 se nuk i kishin numëruar mirë dhe si binin ku i binin 10 ditorësh. Do deshit vente Rama të bënte mbledhje me tyre që thonin që hapi aty mos na bën debat. Iku kjo. E para, pas kur bën çok që po hajde një ditë përpara jeni të lirë të vini. A thuti se kur un para falin ditë të parlamentit që hajde ne ju se u liru. E dyta, kishin mbyll gjithë dyert anësore nga ku hym ne dhe komunikojmë me sallën e parlamentit. Ka disa dyert që komunikojnë, i kishin mbyll të gjitha. Çudi e madhe hym nga dera që ne s'ka problem atë ku na kishin lënë. Kur hym në sallë, shikojmë menjëherë sa tha fillojmë seancën, rreshtohet menjëherë garda me një papritur. Gjë që ishte skandaloze, se ishin gjithë deputetët të ulur, më dhe nuk pati asë një loj, ato ishin ministrë që në përmendet të tyre, pjesa tjetër e socialisë po ashtu, dhe ne që hymë nga mbrapa, nga pjesa e pasme e sallës kuvendit. Në momentin që fillon seanca, ngrihen gjithë këta të gardës dhe rreshtohen. Aty në fillon kryetari i grupit parlamentar Zotë Gazmet Bajgjer kon fjalën i parë për procedurë, ku i kërkon kryetarës kuvendit të ishin gardë dhe mos intimidohen deputetët. Pastaj fillon gjithë ajo nuk ja jep fjalën, thotë di unë këtë puthë, fillon me këta të Partisë Socialiste. Ashtu ti go kështu fare, do të thënë që çka penalltia është ime, më topi është një penalltia gjyqëve. Kjo është absurdi pastaj, kupton? Se këtu pastaj del nga vetes, çu mund të ketë një seancë normale me të trajtuar në këtë formë feje. Ndërkohë, mi kërëzitet tani, vim të pjesa që besoj intereson dhe një pjesët madhe të publikut. Në këto momente, duket sikur po valzoni rreth tapetit me qymyra të ndezur, Zoti Koreshi, sepse duket sikur nuk pa arrini të adresoni do të faktin e kompaktësis brënda radhe. Cili është raporti i ri që keni me pjesën tjetër të grupit parlamentar, dhe mbi gjitha, kjo dashuri e rigjetur brënda parlamentit a vlen edhe jashtë godinës, po brënda kompleksit, si që është shqupi? Kur të iknit bënë mbledhjet për bashkët grupit, atje ku ka një sal për mbledhjen e grupit parlamentar? Absolutisht ka qenë diskurs i një javë më përpara. Nuk ka absolutisht asë logje me të bërë mbledhjen. Ajo që thonë ju të selia Partisë Demokratike. Që është dhe selia juaj? Pa tjetër pra e Partisë Demokratike, thashon. Unë nuk bedoj se thash e jonë apo e jonë, thash. Mardhanit janë nuk do të përvijojnë për këta 23 deputet, ose kjo loj mblesërie, ri mblesërie e re, unë them që është dhe dojet e konsoliduar. Por i gjithë veprimi jonë është fokusuar për mos të hequr vëmendjen e gjithë gjës, mos të marrë me gjërat në këtë moment, jemi të fokusuar të këto tre pika, dhe grupi parlamentar mbledhjen e ti ka mbështetur fort pjesën e ti që deri në atë moment mbledhjet do të bëhen në kuvendin e Shqipërisë, sepse ne duhet të rregullojmë marrëdhëniet me kuvendin e Shqipërisë. Kjo ka qenë unifikuar, duke filluar nga Zoti Berisha e tjerë me radhë gjithë, kanë kërkuar që mbledhjet bëhen në kuvendin e Shqipërisë, deri në momentin sa do të gjejë zgjidhje këto kërkesa tona. Më pas do të zhvendosen tek selia Partisë Demokratike. Por ne nuk mundet të fokusojmë gjën që të vinë ata të byrekve dhe thonë, ja, shikon, po vinë atje për gjë tjetër. Pra, ne jemi të fokusuar dhe vetëm ekskluzivisht për një gjë, për rregulluar, imponuar majorancës respektin e ligjit, kushtetutës dhe rregullores përsa i përket të drejtave të opozitës. Dhe këto nuk mund bëhen më mirë se duke qenë në ambientin e kuvendit. Ramë e parë, ikëm nga kuvendi atje, na e thamë për 12 minuta, vetëm se si ishim kuvend, dasnjë nuk morën pjesë, kur ndërsa dje, kam bërë seancën e Komisionit Etikës brenda tek zyra e grupit parlamentar Partisë Socialiste. Imagjinon do të ku ka rrit parlamentin shqiptar? Ju keni parë, mendoj, pamjen, si u zhvendos, fillimisht e zyra, pastaj nga zyra e sekretares, ose sekretares Komisionit Ligje, u zhvendos tek grupi parlamentar i Partisë Socialiste. Imagjinon që drame jemi. Pra, ato të persistoj kjo,
si kemi marrëdhëniet. Shumë të mira i kemi marrëdhëniet dhe jashtë kësaj, absolutisht. Dhe pjesa e dytë, që është po aq e rëndësishme për Partinë Demokratike dhe për gjithë demokratët, po jo vetëm, për gjithë spektrin opozitar, për pjesën e Partisë Demokratike, do të vendoset për pas fokusuar tek një kauzë që besoj është shumë e rëndësishme në këto moment, sepse pikërisht kjo 43 nuk po njeh një, ka votuar për një kryetar grupi dhe nuk po njeh, ka votuar për një kryetar, për reformën zgjedhore dhe nuk po njeh, dhe pikërisht duhet me zgjidh dhe me imponu forcën e kësaj të drejtës. E të drejtës po e po. Forcën e arsyes apo arsyen e forcës? Forcën e arsyes dhe të numrave. E kuptoj. Shpik spari. Ja numrat që ja imponojnë për gjithë sekretarin, ashtu dhe sekretarin grupë elementar, ashtu dhe kryetarin e reformës zgjedhore. Që s'mund të jetë më me, por do të jetë erë blikbash. Pra, këtë po kërkojmë ne, edhe në momenti që marron kjo është pjesa dytë po aq e rëndësishme, dhënies fundis agonisë që në cilën ndodhet Partia Demokratike dhe gjeni zgjidhje përfundimtare për gjithë spektrin opozitar. Ndërkohë, me që shkallëzohet kjo e para, e sigurt mirë, derisa të vërin vendosjet e drejtat e deputetëve E kuptoj. Ndërkohë me që Lul Basha dhe byreqet e tij na kujtuan pak Lushnjën, ka një lajm që po kalon pak në mënyrë të qëllimshme, ndoshta edhe për shkak të ngarkesës, mund ta mirë kuptoj, pa u vënë re. Denoncimi me pamje i bajrave që administronin procesin zgjedhor në Shkodër ishte absolutisht tronditës. Shkodranët një pjesë e madhe u përballën për herë të parë me faktin se sigurisht qarkullon si legjendë urbane, po kur e shef, vërtet është absolutisht tronditëse. Tani, pyetja ime është, në Lushnjë, banda e kujt, se edhe Lushnja është qyrë zotit, si që prodhon produkte bujësore, ka prodhuar dhe banda serioze. Kush qarkullon të në për qëndrat elektorale, a ka pasur një fenomen të tilë në gjithë qarkun flasë? Këtu është band jo mbraqja me të drejtë me trimet e ti. Pa tjetër që këtu nuk, braqe, braqe, nuk ka pasur... E ka pasur një të shkuar me kontakte me këshu personajësh? Kjo ishte sepse në 2021 ishte njësit braqen të kujtojt intervjisa ati kur thot që bandët e Semiko Reshit ka danë në rrugë. Edhe se bandët e Semiko Reshit ka danë në rrugë, kështu që e thash pak dhe për umorën e mëgjedit. Dhe për të këtë përgjigje. Dhe në kush ka ju të dy ka bandën më të fortë? Braqen duke. A i kemi ndarë, a i ka di vjaku Lushje. Kështu që ideja është që këtu përshveç presionit, nuk i kemi ndirë presion bandash, me thënë drejtë. Për të qemi sinqertë, unë nuk kam pas kur në presion. Pa tjetër që under table këtu gjërat mundodhi shumë, por në përqendra votimi, nuk e kemi pas një gjëtë tila, aq me tjeve në 14 maj, nuk kemi pas presion bandash. E kemi dalë zotë dhe po të them që në 2021 ishin qunat kanë qenë të angazhuar në çdo lagje, kanë ngritur grupe që vëzhgojnë në jekë në loshme dhe policët e shkret, se në duke shenë sigur vini për të bler votët, kanë ndodhë, është lezim në disa momente që i kujtojnë nga 2021, ishin organizuar gjithë qunat e seksionet, grupë seksioneve, antarët, që kanë qenë komisionerët, si është që mos lejonin lagje që tynin tuaj për të bler votën. Edhe kjo ka vëzhduar dënora 3-4 mëngjesi, po thuj se çdo natë për 40 ditë. Jo se si thrisin selia PS-s, po ne kërkonin që të paktën aty nën hundën tonë mos bëhesh. Patjetër që ka pas presione, njerëz të ardhur nga jashtë, por të pa identifikuar realisht deri sot, por që nuk kanë të asnjë prej çunave të që janë marrë me partinë në 2021, nuk ka pas pas 2014. Ndoshta 2014 s'to këtë pas edhe për pasoj se si ishte gjenda e Partisë Demokratike, ndoshta e ka perceptuar më të lehtë, por nuk kemi pas atë presionin që mund të kemë bajrat, përveç se presionin shtetëror, që nuk diskutohet kjo, ka pas një band shtet realisht në Divjak, kur në qofë se do t'ju kujtoj në datë 24 prill, unë kam djekë shefi në komisariatit Divjakës me vratë, në basi në një moment njoftohem atje, shkoj bashkë me dy çuna sa kthehemi nga shtabi elektoral, kthehemi marrim një njoftim që kryeplak ja, se ishte kryeplak ose kryeplak, shkon diku me lekë, për të shpërndar lekët në natën, kemi shku të shpia, kemi dërguar një pjesë të shtabeve elektorale që kishim për të verifikuar rastin, ndërkohë që unë shkoja,
Shikojmë që hyn shefi komisariatit në moment atje dhe i merr lekët në i fut në për xhupa dhe i tentoj që t'i afroj, ma ikë me vrapë. Dhe vazhdoj dhe unë të ndjek me vrapë një moment. Pase ka artë në shërë, në ka arrestuar 20 që unë atë natë. Për një gjullur di e marë, unë kam qenë largë gjatë gjithë kohës, dhe sa kemi zbrit kush. Edhe këtu një shtetë policorë, sepse nuk mund dali fënë shëja ditën e një ditë për para, 24 orë për para zgjedhjeve. Në arrestoj gati 20 komisionerë në atë moment, një debati madh që e keni lajë, a e vesh akoma në për rrjetet sociale, pre gati 2 ore, gjysë 3 orë, na mori shumë energji, por atje kryeshefa e policisë Divjar, prandaj po them se ka thyrë dorën, i ka thyrë dorën një antares ton, e shumë, ka shumë dodhi që i ka bërë, pra ka tje ka qenë shtetë policor, më spaku njërë, plus të tjerë që mund ketë, po zemër mund marrë vetëm kur ka bashkëpunim policisë si rastin e bareve që po si që pa dhe ju u shoqëron dhe policia. Pra varet dhe nga të që shfar vjet në dispozicion policia në kohadat të shoqërimit ose jo atë grupeve kriminale me të ndrejtë. Por kjo ka qenë një nga ndodhit më të frikshme që nga ka ndodhë. Pra shemi komisariati që ikën e për fjata më vrapë dhe unë që ndjek nga mrapa. E këtëm një loj një lloj skene e turshme që ndodhi një ditë para zgjedhjeve. E qartë, zoti Korreshi. Ndërkohë të ndalemi edhe te aksioni i opozitës, dua komentin tuaj të fundit se si shikoni vazhdimin, çfarë do të ndodhë më tej? Unë mendoj se nuk do të dorëzojnë, pavarësisht se na kanë larguar 7 veta. Pjesa tjetër e grupit parlamentar të paktën nga ajo çka kuptova dje janë gjithë vendosur, realisht është për të admiruar, jo vetëm nga kolegët deputet Partisë Demokratike, por dhe nga aleatët, që ishin prezent në mbledhjen tonë, ka një sinkron nga të gjithë që duan të vazhdojnë dhe mos të ullet tempi derisa, se ndryshën në qofë se nuk vetë respektojmë të parë, mos kërkojmë respekt të ligjeve më spari, por dhe t'ja imponojmë atë që duhet realisht i bëjnë e opozitës, protestët përshkazohet, t'jim sigur që edhe me kolegët e tjetë deputet, ne do të tentojmë të jim pa tjetër, nuk pretendojmë që edhe pavarësisht se kemi këtë kartonin e kuq, por do të ketë përshkallëzim gjest, unë mendoj qoftë edhe nuk është e përjashtur edhe që e fundi, pra hyrja në grevuria. Dhe në grevuria? Po sepse, që do presim me në ata që të hanë gjile viti 3, se datë 23 pra aty, qërë mas 2 javë, shtjeti futi javë, barë në masë sajtë, bën një mbledhje datën 15, ku jemi 17 janar. Atëherë, për çfarë presim, për çfarë na ka votuar këtë njerëz? Për të hanë gjelat e ditit? Se nuk ka më, do të thënë, gjithë ne jemi pra të rrogën 2-3 herë jemi zënë këtu bashkë. Imagjino çfarë na thon njerëzit tjerë. Tani te kjo pjesë, atë çfarë do bëjmë? Do vazhdojmë gjykojmë që ju vazhdoni, ne zihemi këtu dhe ju vazhdoni me në rrogën atje. Ndodhi një herë kundër dhe besoj se ka ardhur momenti që të zihen një deputetë për treguar faktin që opozita që bashkur dhe kërkesët e tyre nuk që dohen, që ne nuk jemi asë qitur asë të blerë kjo 23 veta që dhe para njerëz jem për atë që ka i takon përfajsuesve të njerëzve, se në qovë se nuk respektohet vullneti e tyre 630.000 votuese opozitar, atëre ne kemi marë fund, në qovë se ne nuk dim të përfajsuesve më të insis, kemi marë fund, dhe në qovë se nuk e përshkaldëzojmë kërkesën tonë, dire se gjithë përfundimtare dhe liqëmëris dhe venim bishina lishmërije të parlamentit shqiptar, atëherë kodë që rrimë, në abin e pa letra atje, edhe të lozim pëgjose ose dominose, se dryshe nuk kemë që bëmë parlamentit shqiptar. Pra të majmë rogën, lozim letra, pasaj është ajo që harame pa që rogën. Da, kort, ashtu qoftë, zëtë Korreshi, ju falim dhejtë. Ju falim dhejtë. Falim dhejtë, gjithë mirë.